O ndrito, se gjithë bota merret me këtë, dhe mirë bëjnë, edhe ne me atë do merremi sot, me luftën, po, kur filloi emisioni, po, si ka mundësi, vura re këtë muaj, se o merrem me do detajet që s'kan asnjë interes në fakt për njerëzin në përgjithësi, po mua këto më shkojnë shumë, vura re që nga 1 marsi, deri sot, sa ditë i bie, sa është data sot, 17, deri dje më fal, ko diell e papare, pëso e ke vënë re. Po. Prishe 2 ditë nga shiu, dje dhe nesër. Dhe mëzetar. Si ka mundësi më burr? Në Rusi do të ishte çuditshme, edhe në Angli, këtu është normale. Dhe kisha vënë bast me dikë, i thash, mars do jetë vetëm me diell. Bast edhe për motin tani, ë? Po. Në atë si quhet, Polimarket. Është bazë për motin, çfarë? Bast për motin. Ata mafiozët italian vendosin dhe për buburrecat, po tani ka dalë dhe për motin. Ue. Po atë të thë e ndrite, pe atë kështë dal një lajm e parë sot në për media, kështë dal një lajm për këtë vlla, për, ja, ku është prit, ta gjej këtu se po e shifja që parë, ja, është këtu. Media italiane ka shkruar, ngritja e heshtur e mafjes shqiptare në Europë, lexove? Ja, nuk e lexova. Mafia albanese, l'accesa, ngritja do me thënë, silenziosa, in Europa e i casi in Sardegna. Në titull sensacional. Se ti thonë nuk ekziston. Jo se nuk ekziston, por nuk është aq sa kërkojnë ta bëjnë këta. Është fryrje, thua. Italianët sidomos. Është fryrje, thua ti. Sigurisht. Italianët janë ata që edhe për krimet të rumunëve dhe të marokenëve akuzonin shqiptarë. More, po ajo video morti, me qëra fjala, një video që pash unë, nuk e di e nisa apo jo? Një video, o Lediota, nisa unë ty atë video vlla? Apo kam haruar? Cilën, se më ke nisë shumë. E viti 70 e ca që morën atë pra, ish kryeministin italian që e rëmbyen. Jo. Jo, s'ma ke nisë. Aldo Moro. Aldo Moro, ke parë atë që doli në rrjet? Po është e vërtet ajo? Po nuk e din tani se me këtë inteligjencën artificiale është e vështirë ta dish cila është e vërteta. Ue, ajo ishte, shiko, si kam që nuk ka reaguar njeri mo, dhe kam nisë grup Ledio. Po pse të reagojnë, është e viteve 70. Po jo, po nuk i këshim parë ndë njerë në atë video, në qëse nuk është me ja. Më kuptoni ndrit? Ja, e gjeta unë, ja. Ledio po ta nisë. Shive që i Ledio të lutem, po ta nisë të zëllëja. Do më thëmë duket, shive. Kontenu sensible, thot. E shikon tani, thot, është përmbajtje e sensible, thot, nuk mund të shfaqin videon. Se duket që qëllojnë atje vrasin bodyguardët. Në qa viti e morën këtë duaje? Kush është beretat e kuqe më duket në vite 70? Jo, thanë që janë ata, por nuk dihet nëse janë ata, apo jo. Asnjëherë nuk dihet. Ledio Tanisa, qose e gjen, me indritit sot do flasim për, bashkë do flasim për Iranin sot, do? Keme e 2 pyetje për Shqipërinë, më nga fundi. The Strait of Hormuz is now the main diplomatic battlefield. President Trump is pushing allies to send naval ships to escort tankers through the strait. He says around 7 countries are already in talks, including NATO and Asian partners. But Europe is cautious. Germany, Italy, and the UK say they need clear plans and an end strategy first. So the coalition isn't exactly forming yet. What about the fighting itself? Israel has expanded targeted ground operations against Hezbollah in southern Lebanon. At the same time, new waves of airstrikes hit Tehran, focusing on regime infrastructure and suspected military facilities. And Iran still refusing negotiations? Yes, sir. Tehran says around 1,500 people have been killed since the war began and rejects claims that talks are underway. Anything else on the global radar? North Korea. Pyongyang launched around a dozen ballistic missiles into the East Sea, the 3rd major test this month. Analysts say the risk of a larger nuclear or ICBM test in the coming weeks is rising. So multiple flashpoints. Exactly.
Hormuz tensions, Middle East war expanding, and Asia signaling new instability. Monitoring all sectors. Perl. Gjithçka pra nga lufta ishte për ditën e sotme kjo video që pat, e pa parë, në pak sekonda ju përmblodhi gjithçka që ka ndodhur sot. Me ne sonte në studio zonja Zotrin në këtë emision që quhet Zonë e Lirë, sezoni 23, që kuptuat është Indrit Vokshi, analist politik dhe jo vetëm. Me Indritin ne sot do mundohemi të kuptojmë aktualitetin e lindjes mesme, çfarë po ndodh atje. Dhe fillojmë pa humbur kohë, le të na shoqërojnë ndërkohë gjatë gjithë bisedës me video dhe me mbulimet që kemi gati. Ledjo do plas tani fabulën e parë në ekran dhe me njerë Ledjo do vim në studio. Është lajmi i fundit, ndaj po hapim me këtë Indrit. Trumpit i ikën shefi i antiterrorit. Para se të jap fjalën dhe të ma komentosh se ç'do me thënë kjo fiks në zemër të luftës, po jap një informacion njerëzve që nuk e dinë se është lajmi i fundit. Zyrtari më i lartë zonja Zotrinj i administratës Trump për antiterrorizmin në SBA ka dhënë dorëheqjen sot për shkak të luftës në Iran, duke i kërkuar presidentit të ndryshojë kursin. Në një letër të postuar në llogarinë e tij në X, drejtori i Qendrës Kombëtare kundër terrorizmit, Joe Kent, 45 vjeç, thotë se Irani nuk përbënte asnjë kërcënim të menjëhershëm për SBA-n dhe se administrata e SBA-ve nisi këtë luftë për shkak të presionit nga Izraeli dhe lobi i tij i fuqishëm amerikan. Kemi 45, Kent është 45 vjeç, ndërkohë nëse mund të dërgosh nëse më dërgoni foton e Kentit Ledjos, që ta nxjerri pak, se na duhet fytyra e Kentit, se nuk e kemi, më duket. Nuk e kemi fytyrën e Kentit, apo jo. 45 vjeç, është një veteran i forcave speciale amerikane dhe i CIA-s. Gruaja e tij, Shannon Kent, teknike kriptologjike e marinës amerikane, u vra në një bombardim në Siri në vitin 2019. Shtëpia e Bardhë ka hedhur poshtë letrën duke thënë se Trump kishte prova bindëse se Irani do sulmonte SBA-n i pari. Duke folur në zyrën ovale të martën, Trump tha se mendonte se Kent ishte një djalë i mirë, por i dobët në siguri. Ka thënë Trumpi pas dorëheqjes, ja ku është letra e dorëheqjes. Trump tha se letra e dorëheqjes së Kent e bëri të kuptonte se ishte një gjë e mirë që ai doli jashtë dhe se nuk ishte dakord në vlerësimin e Kent për kërcënimin iranian. Me largimin e tij, Kent bëhet figura e profilit më të lartë brenda administratës Trump, që kritikon publikisht operacionin SBA-Izrael në Iran. Etj, nuk po lexoj të gjitha në Indrit. A është kjo një shenjë Indrit që Trump ka ngecur në këtë luftë? Le të themi gjëra siç janë. Ka shumë analistë sot edhe në Europë por edhe në Amerikë që mendojnë këtë gjë. Po nuk është kjo shenja që Trumpi ka ngecur, mund të ketë ngecur për arsye të tjera, por nuk është vetëm kjo shenjë. Jo, shenjë do të thënë është lakmusi, një lloj lakmusi, pra që tregon se është një shenjë e vogël dhe e dobët për të përcaktuar vetëm nëpërmjet kësaj dorëheqje nëse ka mbetur, ka ngecur apo jo. Mund të përfaqësoj mendimin edhe shumë njerëzve të tjerë brenda ushtrisë ose edhe brenda shërbimeve, por këtë ne nuk e dimë se nuk e kemi të verifikuar. Ndërkohë kemi një sondazh të Magës, nëse e ke parë. Po është një sondazh për Magën, por ka dhe sondazhe për popullin amerikan në tërësinë. Atje është dobët Trumpi. Është 40% si asnjë president tjetër, 35 deri në 40%. Pse është 40%? Jo, për luftën në Iran po flasim. Për luftën në Iran. Pra, aprovimi për luftën është 35 deri në 40% në popull. Është po që ka mirë atëherë? Nuk është mirë, sepse është më pak se të gjithë presidentët e tjerë në kohë lufte. Po pse të tjerët e kanë pasur më lart? E kanë pasur më lart, mbi 50%. Unë kujtova se ishin poshtë, prandaj thashë është mirë. Mendova se ishin 20% fare. Presidentët e tjerë kanë pasur më lart në kohë lufte. Qartë. Se kanë marrë një lloj miratimi. Ky e ka përveç miratimit e kanë ka bërë një lloj koalicioni le të. Populli amerikan e ka parë luftën si rrezik dhe si tentativë vetëmbrojtje. Ky nuk është 99% Maga. Është brenda partisë dhe brenda elektoratit republikan ajo, nuk është për popullin amerikan. Jo, qartë. Demokratët dhe Grit janë kundër kësaj. Por në lidhje me dorëheqjen në fjalë, ajo në kushte të tjera ose në logjik tjetër do të quhet dezertim. Pra për mentalitetin e presidentit Trump, ai mirë që nuk i ka thënë je dezertor. I ka thënë fjalë më të buta. Dhe çudi se ky e lidhe me vdekjen e gruas më burr.
Pra mund të ketë, se këtë desha të thëmë që mund të ketë dhe diçka personale, Emocionale, po. ose diçka personale dhe emocionale, por kjo nuk tregon rënje të shtetit ose... Jo rënje, jo, nuk e thamë atë. Ose mos mbështetje të shtetit për presidentin Amerikan. Shteti Amerikan i kam shtetur presidentët e vetë edhe në veprime më të çmendura se këto. Po ndërkohë ti the në fillim që 40% është pak në raport me prezidentët e tjerë. Është shumë pak për nga mënyra se si perceptohet lufta. Pra që do të thotë, Që për do të teksa thotë, dorëheqjes nuk ka Kempit, aprovim popullor si popull, për disa arsye, pra nuk është një luftë e cila shikohet si kundër përgjigje e Amerikës ndaj një kërcënimi, pra publiku, populli nuk e ka perceptuar si kërcënim, pra shikohet si diçka në kohën e teknologjisë kur ka më shumë informacion, ndryshon dhe aprovimi në lidhje me luftra dhe me aksionet, sepse je më i monitoruar dhe qarkullon më shumë informacion. Pra për këtë arsye mund të jetë dhe më e dobët, pra për të bërë dy elementë së bashku. Pra edhe faktin që populli amerikan nuk ka ndier një rrezik, të themi 11 shtatorin. Pra 11 shtatori ka aprovimin më të lartë, lufta me Afganistanin dhe me Irak. Po diskutohet, ka një aprovim lartë, se populli amerikan ka ndier rrezik. Ajo ishte Në këtë rast, populli amerikan nuk ka ndier rrezik, pavarësisht se ndoshta arsyet e Shteteve të Bashkuara për të ndërhyrë atje mund të jetë krejt legjitime në kuptimin ushtarak dhe politik. Sot jemi në ditën e 17-18, ti që i ke ndjekur lajmet i ndrit dhe që e ke pasion gjeopolitikën. Si të duket deri tani? Ka shumë komentatorë dhe analistë të huaj, ndërkombëtar të njohur, të cilët janë kontradiktorë. Disa thonë që Trumpi ka hyrë, por nuk ka një plan B për të dalë, pra nuk di se do dalë nga kjo gjë. Duke argumentuar që ai ka ndryshe agjendën nga Izraeli. Izraeli do që të shtrohet mirë kjo gjë deri në fund, pra të rrafshohet mirë e mirë kjo historia e Iranit, dhe sa Trumpi ka agjendë tjetër, pra ka qëllim tjetër lufte, duke qenë se është festa 250 vjetori i shtetit amerikan, dakord, dhe këto zgjedhjet e midtermave që i quajnë këta të ndërmjetësme që janë tani në nëntor, dhe vetë analistë dhe komentatorët e luftës, specialistët ndahen. Disa thonë që jemi shumë herët në ditën e 17, ose 18 se jemi sot, se duhet i numërojmë në fakt. Disa tjerë thotë që nuk jemi dhe aq herët. Dhe nisen nga deklaratat e Trumpit, i cili thotë lufta ka mbaruar, ne kemi bërë kaq goditje, ka rritur 7.000 deri tani. Po. Ndërkohë, lajmi i fundit përveç tyre është që Trumpi në një mënyrë i ka kërkuar ndihmë aleatëve, pret nga Franca, pret nga Anglia, do flasim pastaj, ka rënë Starmerit, ka rënë NATO-s, ka rënë të kuptohet që po mund dalim dhe nga NATO, do e konsiderojmë, bile ka thënë s'kam nevojë për kongresin, do flasim pas pak për këtë. Po të ri mirë këtu te kjo skepticizmi i Kentit që do jep dorëheqjen dhe i shumë Kentave të tjerë që ne nuk i njohim, po që kanë një lloj influence në se thuash opinion bërje në Amerikë. Ti vetë kur radhitesh si i ndrit? Jetë pjesa që ka kohë, është vetëm fillimi dhe ai duhet të vazhdoj, apo ai duhet dalë sa më shpejt? Qëse do ishe analist amerikan, po them. Unë kam një kujdes për të mos u bërë tifoz. Jo, pa qenë tifoz. Të cilës i shmangëm. Duke e pa nga lartë. Duke e pa nga lartë, si kronikan. Ka një shënim bukur Alen Dallas, ishte me Lucy Cias, që thotë sfidat e shërbimit sekret në një shoqëri demokratike. Ne kemi më të vështirë, thotë, sepse jemi në Amerikë, ndërsa Bashkimi Sovjetik e ka më të lehtë në një shoqëri të kontrolluar. Dhe normalisht në vende si Amerika, opinioni publik dhe liria e medias relative krijojnë dhe dorëheqje të tilla ose krijojnë dhe analistë të cilët dalin dhe kanë një mendim të ndryshëm edhe për luftën. Pra kjo është normale në një shtet si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është krejt një realitet normal për modelin e shtetit që kanë SBA-t. Por, për te kësaj, a është për zgjedhje, për midtermin, mund edhe tjetë për midtermin, mirë po kjo nuk është një politike e re që doli sot. Prej në vitin 2002, ka pasur një plan që quhet rindërtimi i mbrojtjes së Amerikës dhe është demaskuar në thonjza nga Lawrence Wickelson, i cili ka qenë shefi stafit të Colin Powell, që thotë se Amerika në të gjitha studimet politike dhe ushtarake, pra Amerika e kohës, klika amerikane e kohës, kishte llogaritur se duhet të shkatroj 6 deri në 7 shtete në lindjen e mesme për 3 arsye. E para për kontrollin energjetik, e dyta për sigurinë e Izraelit, dhe e treta për të rivalizuar fuqitë e tjera që janë Rusia dhe Kina për të mos u përzierë në lindjen e mesme dhe në Azinë qendrore. Pra, objektivat janë totalisht racionale nga pikpamja një shteti të madh,
siç është Amerika e cila e ka pozicionuar veten si hegemon në kuptimin global. Pra, edhe nëse sebepi janë zgjedhjet e midtermit, në mënyrë racionale, pra nga pikpamja e një shteti dhe shtetarëve, quhet se shteti ka bërë veprime të rivalitetit me fuqitë e tjera, të arsyetuara dhe në llogari në majë të lapsit për veten e vet. Sepse nuk është vetëm Donald Trump. Këta e ka pasur administrata Obama, këta e kanë pasur neokonsët e kohës së George Bushit. Neokonsët janë neokonservatorët. Pëlqen kjo shkurtimi neokonsët. Neokonsët e George Bushit dhe është një politike vazhdimësisë, sepse Amerika nuk do që të largohet nga Azia Qendrore. Pra thash janë tre objektiva, Qartë, po shumë e saktë logjika. Kontrolli energjetik dhe mbrojtja e Izraelit. Dhe kjo është në planet të njëpasnjëshme. Edhe Wesley Clark në një fjalim që ka mbajtur në atë. Ja, ky është Kenti, për njerëzit që nuk e dinë, 45 vjeç, shefi madh i antiterrorit në Amerikë që dha dorëheqjen sot zonja Zotrin, për këtë që po flasim në këto momente. Shefi antiterrorit që është terrorizuar nga lufta, vetë. Që është terrorizuar nga lufta, kjo është çudia më e madhe, pra do të pyesë për këtë, po s'duhet të ta prish analizën, do të pyes pastaj. Dhe në këtë kuptim, ndërhyrja amerikane është racionale në kuptimin e kontrollit të burimeve energjetike dhe të rivalitetit strategjik. Geostrategji do të thotë rivalitet midis dy ose më shumë qendrave të pushtetit me njëra tjetrën. Qartë. Pra nuk është se shpiku Donald Trump, pavarësisht se Donald Trump mund ta përdor për zgjedhje dhe pavarësisht se Donald Trump mund të duket sikur tërhiqet nga Izraeli në luftë. Po pra, ti ç'mendon për këtë? Se i thon të gjithë që të ka kap Izraeli nga gryka, nga qafa dhe po të tërheq. Ti je dakord me këtë apo është egzageruar? Unë ta thash që i shmangem qenjes tifoz. Këto objektiva politike janë përveç shtetin Amerikan. Mos të fusin Izraelin aty fare. Ti thua, dhe po mos ishte Izraeli, thua, ti kjo do ndodhte. Edhe po të mos ishte Izraeli, si Shtetet e Bashkuara morën aleat Arabinë Saudite. Nuk ishte konsoliduar politika e Izraelit në Amerikë dhe lobi izraelit nuk ishte konsoliduar në Amerikë. Por me njëherë pas luftës së dytë botërore, amerikanët shkuan dhe vendosën baza ushtarake në Arabinë Saudite. Qartë. Për këtë arsye, pra për kontrollin e burimeve energjetike dhe rivalitetin me fuqitë e tjera. Pra, me logjik, i bie që edhe po mos ishte fare Izraeli në atë rajon, amerikanët plus minus 5 do silleshin po njësoj apo jo? Shiko çfarë ndodh. Se ky është problem më i hershëm që ka diku te 120 vjet. Në fund të viteve 1800 dhe në vitin 1917, kajzeri i Gjermanisë vizitoi 3 herë Stambollin. Dhe vizitoi Sultan Abdulhamidin në atë kohë, në 3 vizita të rëndësishme në 30 vjeçar. Dhe në një nga këto vizita shpalli atë që quhej projekti Berlin-Bagdad. Berlin-Bagdad ishte linjë hekurudhore e cila do të kalonte nga Gjermania, Austria, nëpër Serbi, në një pjesë të Serbisë, Beograd dhe Nish, rreth Bullgarisë së sotme, në Anadol dhe do të dilte në Bagdad, pastaj në Basra. Projekti i cili nuk nisi asnjëherë. Nuk nisi për shkak se lufta e parë botërore u fillua kundër këtij projekti. Ajo vrancja Franz Ferdinandit është një sebeb. Është një alibi thua ti ajo. Është një sebeb. Po. Gjermania në atë kohë, pas vitit 1871 kur shpalli Reichun e dytë, se i treti është Hitleri, i dyti është dhe që ishte fuqi e madhe në Europë në atë moment. Gjermania rivalizoi fuqitë e tjera europiane dhe mendoj që nëpërmjet një aleance preferenciale me perandorinë osmane të kapte burimet energjetike në perandorinë osmane, pra të kapte gjirin persik të sotëm, me atë projektin e kurudhor, gjiri persik lidhej me Berlinin përmes hekurudhës. Qartë. Dhe ajo pengua sepse në vendet të Ballkanit, Rusia për shembull financonte shtete, si në rastin e Serbisë, për ta pamundsuar projektin e hekurudhës për cilë lëndë të para Gjermane. Gjë që është aktuale dhe sot, apo jo? Prandaj ta lidha. Dhe dinastia serbe, për shembull, e vitit 1903, Obrenović, u vran me komplot dhe me grush shteti në 26 maj, sepse ishi një dinasti pro-austriake dhe pro-gjermane. Dhe ata që e bën, për ishin pararësit e dorës zezë, u shtyn nga Rusia dhe nga Franca për të eliminuar një mbret i cili ishte pro-Austrisë dhe Gjermanisë dhe vendosën Karagjorgjeviçët, të cilët mbajtën qëndrim pro-Rusis për t'ja vështirësuar projektet gjermanëve. Dhe historia përsëritet, Gjingjiçi u vra pikërisht, Gjingjiçi më vonë u vra pikërisht nga historia përsëritet sepse janë të njëjtat burime dhe të njëjtat rrugë. Pra Gjermania ka dashur shkojë nga gjiri persik në Bagdad. Nga gjiri persik në Bagdad dhe në Berlin. Nga gjiri persik, Bagdad, Berlin. Berlin, Bagdad, Basra. Basra ku bie? Basra është në jug. Në jug, po. Është qytet në jug. Dhe
E bënte këtë sepse detin e kontrollonte Britania e Madhe. Pra ishte shoqëria franko-britanike e kanalit Suezit, që e bën kanalin e Suezit me kedivin shqiptar të Egjiptit. Jemi live, ndërkohë që ti po tregon këto perla, jemi live tani, në ka lidhje me një link, jemi live me Tel Avivin, Ledjo, më ndihmon çik sepse kam titullin atje dhe nuk kuptoj gjë. Tel Avivi dhe Beiruti. Pse janë dy Tel Aviva? Janë dy pamje nga Tel Aviv. Tre pamje fare nga Tel Aviv. Okej, dakord, edhe Beiruti. Po. Jemi live sepse normalisht nga që pritën ato raketat her pas here, Pra, lart poshtë majtas jemi Tel Aviv dhe lart poshtë djathtas jemi në Beirut. bukur shumë. Gjëna që s'kemi dhe ato, Ledjo. Që të mos e kishim mendje këtu, të kishim ato pip ato. I votot Ledjo ato është perlë më burr. Që do të sinjalin antë. Sinjali ju vjen raketat në burr, hop, kthen kokën, shumë e bukur ajo. Se mos trememi studio. Po jo, nuk trememi se ajo është në celular fatikisht, ata që ka aplikacione dëgjojnë. Po a e vëm dot në ekran. Dhe po thoshim të historia përsëritet, sepse sfidat janë të njëjta. Mbaj atë Ledjo, mbaj atë në ekran, se është e bukur. Pra, Gjermania rivalizoi nëpërmjet Ekurudhës atë çfarë franko-britanikët e kishin përmes detit. Ata kishin kanalin e Suezit, ju bëri rivalitetin me kanalit të Suezit përmes Ekurudhës. Tani, Kina dhe Irani kanë një marrëveshje 25 vjeçare. Dhe në këto marrëveshje 25 vjeçare parashikohen 250 miliard dollar investime kineze në Iran. Në vitin 2014, Ministri i Tregtisë së Jashtme të Iranit, Ali Majid, më duket se quhet, ka dalë dhe ka bërë një deklaratë ku thotë që Irani është i gatshëm të furnizojë Europën me gaz, përmes një gazsjellësi nga Turqia ose Gjeorgjia dhe Armenia, për ta sjellë gazin në Europë dhe për të mbuluar deri në 10% të nevojave të Europës për gaz. Kemi një gazsjellës specifik të Iranit me Pakistanin, Indin dhe me Kinën. Kemi dhe një gazsjellës të brendshëm nga deti Kaspik që nxjerr gazin në gjirin e Barenit. Këto janë bërë. Janë projekte iraniane. Janë projekte, pra, nuk janë bërë. Janë projekte iraniane dhe për t'i ndaluar këto projekte, kush nuk do që këto projekte të bëhen? Fuqitë rivale, Arabia Saudite, Izraeli dhe Amerika, pra janë në legitimitetin e tyre, sepse nëse në Iran ndërtohen këto projekte, nuk është thjesht çështje e sasisë së gazit, por është çështje që Irani kthehet në një fuqi rajonale shumë të fortë, sepse ka kontratat e shitblerjes dhe klientelën rreth rrotull. Pra ata nuk duan të lejojnë këtë dhe kërkojnë sipas planeve ushtarake dhe ndarjen e Iranit dhe coptimin në 2 shtete ose 3 Me shtete. që atje ka dhe shumë etni. Sepse ka ndodhur një herë kjo. Tani pikërisht që të jemi në kohezion dhe me titullin atje derisa ta heqim të titull dhe të vëmi titull tjetër. Po. Këto gjëra për shembull, Kenti, që Ledi duhet tregoj në ekran sërish. Kenti, njeriu që sot dha dorëheqjen, që është shumë i rëndësishëm në administratën Trump apo jo, është i qendrës nacionale të antiterrorit. Ky, djali këtu 45 vjeç, veteran i CIA thoshte të gjitha këto. Kaq i ri. Nuk i di këtë analizë që bëre ti dhe jep dorëheqjen fiks në moment. Sepse duket dhe shumë naive pra. Duhet të ketë arsye tjera, nuk janë ato që ai thot publikisht. Tani ne nuk futemi për t'i ditur arsyet. Ne thjesht mund të fantazojmë, mund të fantazojmë, por në ato që quhen shtabet ushtarake dhe në politikë bën analizat tjera. Pra nuk përderisa shtabet ushtarake dhe politika nuk ka dhënë dorëheqjen, ta thash në një shoqëri si Amerika, që është një shoqëri relativisht e hapur. Dhe ky ka qenë pro Trumpi përpara. Po pra, është relativisht e hapur, gjëra të tilla dhe veprime të tilla janë krejt normale, nuk është diçka e jashtëzakonshme. Po unë jam gjithmonë kurioz të kuptoj çfarë shtyn një njeri si ky. Ka shumë njerëz në Amerikë që ta bëj këtë gjë tani. Janë 60% e popullit në Amerikë kundër luftës dhe në 60% të 300 kusur milion njerëzve është dhe një individ që jep dorëheqjen. Që është pro Trumpit. Po që është dhe pro Trumpit, sepse shiko, Trumpi nuk është se ka parti private personale si që kanë këta në Shqipëri. Partia Republikane është parti e madhe që ka flukset e veta dhe kontratat e veta dhe marrëdhëniet e veta. Por nuk është se i iku, po them, Blendi Klosi, Edi Ramës, apo i iku Flamurnoka Sali Berishës, që do ishte katastrofë. Mos doli emri praf. E ka fjalën. A nuk ja thash i ndriti para, por çon si ka. Pra, po them, nuk është se sekretarët e përgjithshëm të partive në Shqipëri, që janë parti disi të personalizuara, i ikën dhe është katastrofë. Amerika ka tjetër strukturë dhe tjetër natyrë të partive politike dhe të shtetit. Qartë. Me dhe unë prap jam kurioz ta di kush i ka thënë këtij tipit, Kentit, që është si aktor filmi, që duhet i ikësh tani të japim goditje Trumpit. Po të themi kështu. Është një fuqi nga mbrapa që ka. Ja, pra e kemi zgjidhjen Deep State-i. Po kush nga Deep State-i? Kush mund të jetë? Deep State-i janë cili grup?
cili grup për shembull do ishte interesuar tani që të kishte thiro nga administrata e Trumpit. Kjo më intereson. Ne nuk kemi atë lloj Kush janë kundërshtarët e Trumpit brenda partisë vëlla, të republikanët? Po nuk është ideja. Se ai ka shumë republikanë në Kongres që nuk i binden, që votojnë ka kundër, ti e di. republikan. Tani ne mund ta lidhim me këtë stilin shqiptar që e kanë urdhëruar për dhënë dorë. Unë mendoj që ai stil është gjithandej. Unë mendoj që humana sillë njësoj gjithandej, thjesht ndryshon forma. Ti je dakord me mua? Jo, jam dakord për këtë, po ne nga që nuk kemi informacion se është larg Amerika, ne bëjmë një analizë të fakteve publike. Pra nuk bëjmë dot po deshe futemi dhe në konspiracion. Që themi është Illuminati, Kafka me kocka. Jo, edhe në konspiracion s'futemi dot sepse duhet prapë të kesh info dhe për konspiracionin. Jo, më kemi info për konspiracionin, hajde futemi. Pse futesh dot në ky rast? Jo, në konspiracion, se konspiracioni është shumë i lehtë, thuaj çfarë duhet. Më bëj 60 sekonda konspiracion për këtë tipin. Jo, konspiracioni është shumë i lehtë. E di pra, ma bëj 60 sekonda. Kafka me kocka, pjesët të cilës dyshohet se ka qenë George Bush, e ka urdhëruar me telefon dhe me Si Kafka me kocka, nuk e kuptova. Është në konspiracion, supozohet që është një organizatë e cila quhet Kafka me kocka. Dakor. Dhe është George Bushi dhe këta pjesë e organizatës, dhe ata mund ta kenë urdhëruar për të dhënë dorëheqjen për t'i prishur punë presidentit Trump. Perl. Ose Illuminati, pëse. Po qa perle, dhe njerëzit kanë ai dëshirë të dëgjojnë nga këto e ke bënë? Po kanë dëshirë se në Amerikë ka grupe që besojnë se Hillary Clinton hante fëmijë në Bodrum. Ja kanë thënë dhe këtë? Po më ke podcaste të ndryshme në Amerikë të cilët dalin dhe thonë që Hillary bënte rritë dhe hante fëmijë pinte gjak për rigjenerim dhe për rifreskim të trupit. Amerika është në maje të konspiracionit. Ta që shohim ne janë thjesht të derivatet Amerikës. E mbyllën parantezën e konspiracionit. E mbyllën atë të konspiracionit. Iku, e gjetëm arsye. E gjetëm, je i papar. Më duhet ky rol, vetëm 60 sekonda, kërkojnë ndjesin dritë. Jo, se kënaqem gjithsesi dhe një pjesë që i do këto. Do ta mendojmë dhe këtë gjë. Çfarë më thelet jo se nuk dëgjova? Jo, ishte një pjesë e konspiracionit, po s'ka gjë. Cila? Njoh njërin unë që thot për Michelle Obamën që i tunden. Po, e ka thënë cako më burr. E ka thënë cako më burr. Po lelet jo, më mirë mos i refero këtyre gjërave kështu. Më mirë ti thot origjinali. Jo, unë s'thash gjë, ti. Jo, nuk e. Bravo. Me gjitha fjala, ju jeni të shumë që keni dërguar pyetjet e ky QR kodi këtu që kemi në ekran. Thjesht keni bërë skanim, se jeni të zgjuar me celular, keni hapë të fotografia, paf keni skanuar, keni bërë një login dhe jeni dërguar pyetje